Shkodra nuk ka një gjendje pozitive sa i përket rendit dhe sigurisë, pasi kriminalët e evidentuar nga policia qarkullojnë lirshëm. Kështu deklaroi ministri i Brendshëm Sander Leshaj teksa ndodhej në Velipoj, në një takim me struktura të policisë dhe të pushtetit lokal. Duket se theksin ministri e vendos tek vendimet e gjykatave që kanë liruar personat e rrezikshëm. Shkodra është një qark i cili ka trashëguar një gjendje jo pozitive sa i përket rendit dhe sigurisë publike. Fatkeqësisht konstatoj që në falje dhe disa vendimeve të pakuptueshme, të cilat nuk kam tagër të gjykoj, por kam drejt mos i kuptoj, kanë bërë që ende në qytet të jenë në qarkullim të lirë eksponent krimi, të cilët meritojnë vëmendjen e policisë, vëmendjen e pashuar e të pandalshme të policisë, me qëllim që mos të cenohet në asnjë mënyrë, asnjë parametër i sigurisë publike në këtë qytet. Gjatë këtij takimi ai foli dhe për kultivimin e kanabisit, duke kërkuar zhbërjen e këtij fenomeni. Kërkoi vlerësimit të madh që një njollë që Shqipëria mban prej kohësh ta zhbëjmë përfundimisht për arsye se nuk është e ardhmja e Shqipërisë as e shqiptarëve marrja me krim. Dhe kanabisi është thjesht një krim i cili prodhon krime të tjera. Kryetaria e Bashkisë së Shkodrës Voltan Ademi i shkoi ministrit në takim me raport në dorë, duke i treguar zonat ku është kultivimi i kanabisit. Unë duhet vlerësoj dy zona, tre zona që janë prioritare, ku ka masivitet të mjellës e kanabisit, dhe po flasë në Malikolaj, në Qas, dhe vazhdojnë pastaj në nivel ndoshta më dytësor, por që ka në Bakës Rjollë, Reqi Vjetër dhe Reqi Ri. Nuk mund të veprohet pa u koordinuar. Kjo është një kërkesë e jamja e vazhdueshme, që do të thotë që mendoj që të gjithë ata që punojnë në territor, qofshin administrator vendor, duhet të dinë kush janë punonjësit e policisë që merren me krehjen apo kontrollin e zonës. Në përgjigje të kryetares së Bashkisë Shkodër, ministri Leshaj tha se do të merren masa ndaj të gjithë efektivëve apo zyrtarëve që janë përfshirë në trafik. Që nuk do të presim fundin e muajit për ndërmarrje masa, nëse ne kërkohet ndërmarrje masash të forta ndaj ndonjë personi i cili nuk ecën bashkë me rrymën në drejtimin e duhur. Është një objektiv i përbashkët, këtë vend e kemi bashkë të gjithë dhe të gjithë duhet të bëjmë pjesën që na takon.